Regia! Hey, Leo! Lutna mos un qit pi kontrole. Se unë nuk i fash. E bëri kastilin. Po sa te mal. Se i prisha. Do po graqje. Se i prisha shoh. Ishte të kërcyrit. Xhela i tha. Një di Xhela. Nga të kërcyrit ka nik. Jo, jo nuk ka nik nga të kërcyrit Maria. Jo, ishte sa kërcyrit Roskina. Do ti shikoj Maria ku shikoj. Se bravo. Bravo Maria. Bravo. Kurani okay. Si ka thonë. Okej. Pasha Xhela nuk i ka thonë. Okej, më dukse ja bënë me si. Jo, nuk i thash Pasha Dini më. Okej, më okej. Po pse i prish ti valla, pse i prish? Okej. Vazhdoni valla se i prishi. Prisha të kërcyt, hajtë. Okay. Se kurin, hajtë, ditë jetë me kërcyt, kërcyt. Jo, e ku Gjela, Gjela. Hajde, prene tortën, hajde dhe... Hajde, prene tortën. Hajde, prene tortën. Hajde, me shni rëndër, muzika rëndër, ta me një rëndër. Hajde, hajde, rëndër. Hajde, sa me rëndër. Tortën. Leo, sa me, hajde, sa me, Leo. Po që e kini ju, si se kuptoj bardë? Gjomre, zomre, shëgohë. Si do i prezi e i pa mu tortën, që është këpër? Po e cunë, gjo. Në mërë më të ashtë ti, hajde. Bërgoni me qëllim, bravo. Po kemë, ne mërë të qëllim e ti, si jo e si qëtë. Të leni gurë. Të ashtë hajde prej e tortë, dhe ashtë po vazhdojmë. Në gurë, për e se lidhe ka gurë e të. Të ashtë prej e tortë, dhe ashtë po vazhdojmë. Po e se, mërë e që ndaj tortë, dhe të leni gurë, se gurë që gurë, e se të. Se më bujnë djerës. Për qaj prisht. Ne, do të kapisht të një, hec me i drejt që ty vazhdo lojën mëna mërzit si te, për qaj prisht, qaj prisht. Hec me i vazhdo të preje, ke gure pas ka mend kjo. Do të bësh për publik t'i gjojnë, hec me i drejt që ty. Marto, mos marto shkur. Vazhdo, bravo ju qoftë. Kjo është, do më thëmë. Bravo. Do kogre qef, do kërcej. Valentin, ti ma ke prunë tofën, parën të dhime kam prajt. Në regull, në regull. Në regull. Po, të shikomi, herën e për tofën e kam prajt. Ju lukë se për shikojmë të gjithë me këtë shikojmë. Në të shikojmë. Bravo. O ti, pa kjo do më kap kotë me gurë dhe cilin e ka gurë e ty. Ta të regujmë se qali është. Po pse prish ti, Ola, pse prish? Është ku Shqipri e dike këtu, kjo ka lidhje, e në ti mos i ti me shkelme. A, shtu, a? Se veç për te, a? Moni, bep. A? Vezëm pëse ka është ashtu që i prinjet njëke, pëse se pone këtë dy tasë më tjerë, po pone veçka vetë? Pëzdo nga kje po për vetë, to shto. Pëse... Pushin në loja të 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 të